Çmimet në Shqipëri vijojnë të rritin më shumë se në vendet e Bashkimit Evropian. Agjencia Evropiane e Statistikave thotë se inflacioni në muajin janar në Shqipëri ishte 3.8%, nga 3.4% që e nxori Instat, apo nga 3.1% që është mesatarja e inflacionit në vendet e Bashkimit Evropian. Referuar të dhënave, ndikimin më të madh në inflacionin e muajit të parë të vitit e ka dhënë grupi i argëtimit e kulturës me 6%, ndjekur nga shtrëntimi i ushqimeve me 5.8%. Për të vijuar më tej me rritjen e kostove nga mobilimi, arsimimi, komunikimi deri tek veshjet, qiratë e shëndeti. I vetmi grup që ka regjistruar ulje të çmimesh është ai i transportit me minus 2.7%. Me këto të dhëna, Eurostat e klasifikon Shqipërinë në vendin e 10 mes 31 shteteve me çmimet më të larta. Inflacioni në vend nisi që të rritej më shumë se në vendet e BE-s në muajt e fundit të vitit të kaluar. Për këtë shtrëntim të jetesës për te shifrave të Bashkimit Evropian, Banka e Shqipërisë fajson inflacionin e brendshëm, i shkaktuar prej rritjes së shpejtë të pagave kryesisht në shtet por edhe në privat, me synim mbajtjen e punonjësve, çka ka sjell rritje të kostove për biznesin në shtetin. Po ashtu ndikim të konsiderueshëm në inflacionin e brendshëm sipas Bankës së Shqipërisë, po jep edhe kërkesa e lartë për mallra e shërbime që është mbi ofertën që ka tregu.